takime me personat e duar në momentin e duar, se mund të ishte çdo njeri në momentin tim. Kur, sidomos kur ndodhi takimi me Marien, që ishte jashtëzakonisht i... Po si ishte takimi me Marien? So, Maria? Ishte i pa menduar dhe si thonë, se unë kam 30 vjetë. I pa planifikuar. Ishte rastësi komplet? Po, rastësi komplet. Ne bënim provat e generale të transmisionit Buona Domenica me Mauricion, dhe Maria kishte... Kishte zyrtu me Manushin, gjithë me Manushin, kishte studion e vetë... Maria... Studion e vetë për balë të qepostës. Ajo vjen dhe shef provën generale. Unë zëvëndsoja një balerin, atë të premte, më falë atë të shtunë, që ishte Gjani Sperti, me Rosella Breshen. Ajo, me njërë shkoj të Gerizoni, që ishte koreografi, i tha, një gjo, kush është ai balerini se më goditi, dhe më bëri pak qudi, mënyra e kërcimit e lëvizjes, është një djalë shqiptar, që është viti dytë që po bënë Buona Domenikën, është një nga më të mirët që kemi këtu. Nga njëzë më të mirë, më të edukuar, me familje. Po nuk i djetë goja, vjene punë, si djetë goja. Dhe nga jo moment, ajo tha, okej, duat bëj një provë kërcimi, ti më bëj koreografin i tha Gerizonit, dhe Kledi do tjetë valtarin, do më thëmë balerin që do më ndimoj të bëj të pjesën të programin. E kam para tjesë. Dhe nga i moment, filloj ngritja mediatike, do më thëmë e sheri shumë i lartë, në atë moment baletit, se nuk e kishin parë dhe nuk e kishin njohër publiku shqiptarë Marien, që ishte pak eftot, pak me seder, do thëmë programin e ti, me një auto-ironi shumë të thjesht, dhe kjo ishte fitoria saj, dhe njëkosisht dhe fitoria ime. Po, a e falenderove atë balerini që e zvëndsove? I the falenderi që nuk e rrësot? Ishte, ja, prandaj ku them, momenti fati. Fati që është gjithmonë, sepse fati mund tjetë fati që kalon njerë, po djetë, mund tjetë dhe fat që duhet ambash me punë, dhe me thënë, fati ishte, por Kledi ishte edhe përgatitur. Po, kjo është e rëndësishme. Normal që fati duhet ambash me punë.